Și cum sunt rolul emisorii să bașu mă këtë trajta e stare do t'im në vim, sim, në studim në gramatikës së gjuhës gjermane, për nivelin bë njësht njësht, fillimisht do t'ju përshëndesim. Mirë se vini sërish në serin të ajtare, vilkom në cokë këtë i rë nëhen zërgjë. Dhe më pas do t'kallon të kjo trajtes, do t'im konkretisht në final zetsë dhe final zetsë për bën një term të gramatikës së gjuhës gjermane, ku në kuptohen fjalit për mbyllëse, ndryshe do t'i gjemë edhe me emërtimin në fjalit qëllimore, dhe kemi një sërë të tillash, parësisht të lidhësave që marim, dhe të fjalë konkretisht për fjalit e varura, që fillojnë me lidhësa në nërëndice, dhe një për tyre është edhe fjalje cila merë këtë lidhës në nërëndice në kryet e saj, dhe para foljes, konkretisht do t'vi folja në paskajore, do të marë pjesës në paskajore së cu, është një tjetër pjesë e saj qështje të përdorimit të cu. Dhe ne në gjurë shqipe do t'a përkthejmë është një lidhës në rëndice, thamë pra i para prin një fjalije të varur, që vjen në letemi për të sqaruar, për të shpjeguar një fjali kryesore, dhe ne në shqipe do t'a përkthejmë me qëllim, dhe këtë do t'a bëjmë që të bëjmë një qasje mes faktit se si kjo lidhës do të vi me pjesëzën cu, që në këtë rast bëhet fjalë për pjesëzën e paskajores për të. Valente me shqip me për të. Pra së bashku do të përkthehet cu me qëllim për të. Pra jemi me këtë çështje, në gjermanisht do të lexohet kështu e dëgjoj. Finalsätze, die mit zu eingeleitet werden. Dhe e thot, final zetë. Jemi këtu me der Satz, die Sätze, në numër shumës të emrit fjali. Pra fjalitë dhe final, finale ne në shqipe përdorim këtë, por në kuptohet më shumë për mbyllëse, por ne thamë në aspektin gramatikor si term ekziston fjalitë qëllimore. Pra që do të jenë këto fjali, fjalitë të tilla që fjalitë të përbëra, ku do të vi fjalia kryesore dhe pastaj fjalia e nënrënditur apo e varur, dhe fjalia e nënrënditur përbën pikërisht një qëllim që ka lidhje me fjali kryesore. Po të final zecë, pra fjalitë qëllimore, di. Pra di këtu do të vi me kuptimin të cilat, final zecë, të cilat. Mit me, është parafjala mit, është një parafjal e rasës danore. Pra e bën grupin e mëror, pjesën ndryshushme të gjiratës që i përket grupit e mëror që vjen pas saj, të rasës danore. Tu pra di mit dhe pastaj ka sjell këtë tok fjalësh. Pra lidhën e cila do të vijojë fjalia dhe në fund do të përmbyllet me pjesëzën cu dhe një folje në paskajore. Pra thot final zecë di fjali qëllimore të cilat me cu angelajtët vjedën. Kevi këtu foljen vjedën. Dhe thënë që folja vjedën përbën një nga tre foljet ndihmëse. Pra është folja ndihmëse, habën dhe zajnë, dhe është edhe folja vjedën. Pak folja vjedën ka një tjetër funksion ndihmës, më konkretisht nëse do të vi së bashku me një poli kryesor apo me kuptim të plot, që i përket trajtës si kurse në rastin e fjalë të pjesores, atëherë do të formoj pjesorën e kësaj folje kryesore. Të rast pra angelajtët vjedën, do të thot paraprihen, ose nisen me dhe pastaj vion fjalia dhe mbyllën në fund si shtam pra me pjesës në cu. Pra edhe njerë kuptimi do tjetë final zecë, pra fjali për mbyllës ose qëllimore, të cilat paraprihen me pastaj vion fjalia dhe në fund do të vi pjesës në cu për të dhe folja në paskajore, pra një folje në fundin e fjalis në trajtën e paskajores. Më konkretisht, si që kemi thënë, do të bëhet edhe me e qartë që është ja kur të vijojnë me ilustrimet për kace. Të orientimi parë që do të vi në këtë në lidhje me këtë çështje është ky e dëgjoj. Finalsätze sind von einem übergeordneten Satz abhängig, in dem eine Handlung beschrieben wird. Atëherë thot finalsätze, pra kuptohet automatikisht që bëhet fjalë për fjalitë e varura qëllimore. Pra, finalsätze këtu do të më kuptohet fjalitë e varura qëllimore. Sind, thot Jan, von einem übergeordneten Satz abhängig. Pojmë tu pra, mi thënë që
Mbi emrat kur vin, le të themi pas emrit ose për emrit që përshkruaj, do të jenë të palakueshëm, pra do të mbeten në grundform, në trajtën e tyre themelore. Tu pra realisht, nëse shikojmë, pra këtu kemi pikërisht këtë fjalë në trajtën e një mbi emri, të abhengisht të varur. Pra thotë edhe njëherë, thotë final zecë, fjalit qëllimore të nërënditura apo të varura, sind abhengig, janë të varura von einem übergeordneten Satz. Këtu kemi parafjallën von, është një parafjallë që merë rasën dhanore, kujdes kemi thënë, është edhe një tjetër parafjallë for, me rënë fund që të thotë para ose për para, por ajo merë dy rasa, pra njërë nga dy rasat, nëse vjen me një folje që përbën në rishtun, pra lëvizje drejt një destinacioni, do të marrë rasën kalzore, dhe nëse vjen me një folje që përbën në vendodhje, do të marrë rasën dhanore. Kurse këtu jemi me një tjetër parafjallë, kjo është një parafjallë që gjithmonë me rasën dhanore, dhe kjo ka ndodhur me emrin zac, një emër gjinis maskullore. Në rasën dhanore, në trajtën pashquar, merr njën einen. Kurse pasaj kemi thënë që mbi emra që i përcaktohen një emri të rasës dhanore, mjafton të dim që emri është i rasës dhanore dhe nuk na intereson më asnjë informacion më shumë se sa kaq, do të marrin pra pikërisht mbarësen en, do të lakohen, duke marrë trajta e tyre themelore, pikërisht mbarësen en. Dhe këtu, deri më tani, kuptimi do të jetë që fjalitë e varura qëllimore janë të varura nga një fjali kryesore, übergeordnet, do të thotë kryesor, übergeordneten Satz, një fjali kryesore, pra në këtë rast, dhe thotë in dem eine Handlung beschrieben wird. Këtu do të jemi konkretisht me një përemër lidhor që i kthehet pikërisht fjalisë, dhe do të ruaj së pari gjinin e emrit që përfaqëson ky përemër lidhor që vjen në trajtën e një mbi të shquar, dhe së dyti do të ruaj edhe të themi rasën që merr për arsye të kësaj parafjale, parafjales in. Parafjala in në këtë rast in dem do të nënkuptoj pikërisht vendodhin në të cilën vendodhi qoftë dhe absakte, në të cilën fjali pra eine Handlung, një veprim, një akt beschrieben wird. Sërish jemi foljën vjedën, tu indem eine Handlung përbën edhe për fjallën, dhe beschrieben wird është folja, apo së ndryshe kalzuesi i përbër nga këto dy folje. Kemi sërish foljën vjedën, këtu kemi zgjedhimin e saj për vetën e tretë numër njës, koha e tashme, dhe shikojmë që kjo folje, folja vjedhë, ka ardhur për një folje kryesore, folja në fjallë, që në trajtën paskajorës është beschreiben, kurse këtu beschreiben ka ardhur në trajtën e pjesores, pra automatikisht kuptojmë që do të formohet në këtë rast, pra duke qenë se folja vjedhën ka ardhur në pjesore një folje, do të formohet pësorja. Pra, do thot indem, në të cilën fjali, pra fjali kryesore, eine Handlung beschrieben wird, një veprim përshkruhet ose përshkruhet një veprim. Pra për të qenë trajta përfundimtare e këtij orientimi, fjalitë e varura qëllimore janë të varura nga një fjali kryesore në të cilën përshkruhet një veprim. Pra në fjalin kryesore do të përshkruhet një veprim i caktuar. Dhe ja ku jemi për shembull tani më me ilustrimin, dhe do të bëhen të qarta këto orientime që morëm sipër. Atëherë, thot Handlung. Pra Handlung do të thot veprim, Handlung do të thot veprim ose akt. Dhe ja ku është ilustrimi, e dëgjoj. Selma bereitet sich gut vor. Pra, këtu do t'jetë pikërisht folja me parashtesë ndashme, po bereitën, që kojmë ku ka ardhur parashtesë ndashme, këmi thënë pra që folja me parashtesë ndashme, do të zgjedhoni një trajtë të tillë që folja rënësore do të vi në pozicion e dytë të fjalisë dhe do të zgjedhohet, kurse parashtesa ndashme do të shkojë në fundin e fjalisë dhe do të mbetet e pandryshueshme në fundin e saj. Pra këtu jemi me foljen vorbereiten, që do të thotë para përgatitën,
Also Selma, Selma, mir fragt eine Giovanni, so letzte Wort, so ja, selbst ein paar Zeilen wie ein Sanoria. Selma bereitet sich gut vor. Du schickst dir vorher vorbereitet, gerade mit mir, Primer Vetvetor, pra erst ne, Titan Jube, Primer Vetvetor. Also, sind Pregatitet, pra, erst, Kirchen Dushin, Orientimi, Lidia, ne, wie im Argumentimi, erst, wie, edit, ja. Der Finalsatz mit um zu informiert darüber, was das Ziel, der Zweck oder die Absicht der Handlung ist. Pra këtu në obëm e dijet të këfjallia më sipërme, kjo pjesë e orientimit të parë, ku në u tha që fjallia kryesore, do t'ishte kjo për shembull, Selma bereitet sich gut vor, dhe tham që në fjallin kryesore, do të bëhet fjallë për një veprim, do të përshkruhet një veprim, dhe cili është kjo veprim, këtu tham pra është përgatitet, kjo është veprimi i fjallisë së parë. Dhe tani fillon na tregon për fjalin e varur, qëllimor. Dhe final zatë mit um, dhe pika pika, cu, informi dhe rrëve. Pra, fjalia e varur qëllimore, me um dhe cu, informit dhe rrëve, informon, pra është folje informirën, shikojmë këtu është një folje, si të rovët pra folje e regu, gjithë një saj për vetën e tretë, numër një, skoja tashme, pra, informon da rrëbë është një ndaj folje dhe kuptimi do tjetë mbi mbi diçka apo rreth apo mbi dhe do të vijë më pas pra rreth çfarë vas këtu është për emër do të vijë në kuadrin e një lidhse në rëndice a do të filloj fjalinë në rëndice që është pikërisht kjo këtu dhe si një për emër i tillë pra që përbën një lidhse në rëndice do ta dërgoj kërisht foljen në fundin e fjalis. Was das Ziel ist? Was das der Zweck ist? Was die Absicht ist? Pra, shikojmë të gjithë këto fjallë, pra das Ziel, der Zweck oder die Absicht, janë në fakt në pozicionin e kryefjallës, si një kryefjallë pra me shumë gjymtyr. Pra, thot, do të informoj kjo fjalli e varur qëllimore, që është tipi të fjalive ku vjen dhe cu, do t'informoj rreth çfarë, das Ziel, por në fakt shikojmë këtu që janë të lidhura të gjithë këto kryefjalë, janë të gjitha kryefjalë, janë të lidhura me der Handlung është një emër i gjinis femërore, do të thotë veprim, dhe këtu shikojmë që ka ardhur në rasën gjinore, der Handlung, pra do të merë ijetës së përpara, pra automatikisht e kuptoj, se këtu kemi të bëjmë me një rast kur do të bëhet përcaktimi i kryefjalës tek ky emër. Pra, do të jetë përkthimi was das Ziel der Handlung ist. Was der Zweck der Handlung ist. Was die Absicht der Handlung ist. Që do të thotë, do të informoj fjalia e nërënditur qëllimore që vjen pra me dhe cu, rreth çfarë das Ziel do të thot pra objektiv, der Zweck do të thot qëllim, die Absicht do të thot synim, pra do të informoj rreth çfarë ist është qëllimi i veprimit, pra das Ziel der Handlung do të thot qëllimi i veprimit, apo der Zweck, në fakt, das Ziel, për këtë më i drejtë, do të ishte objektivi i veprimit. Janë fjalë realisht shumë të ngjashme që përbëjnë pothuajse sinonime. Dhe dyta, was der Zweck der Handlung ist. Do të informoj se çfarë është qëllimi i veprimit, oder die Absicht der Handlung ist. Ose do të informoj se çfarë është synimi i veprimit. Pra shikojmë se çfarë lloj informacioni do të na jap neve fjalia e varur në lidhje me fjalin kryesor. Pra, në fjalin kryesore do të cilët, si shë thamë, një veprim që përbën një përshkrim, apo që ku vjen përshkrimi një veprim të caktuar, si kurse ilustrimi unë, Selma bereitet sich gut vor, Selma përgatitet mirë. Dhe do të vi më pas fjalia e varur qëllimore, dhe do t'jap informacion rreth asaj çfarë është objektivi, qëllimi apo synimi i veprimit. Dhe vjen më tutje,
orientimi në lidhje me këtë çështje. A dëgjoj? Er hat kein eigenes Subjekt. Deshalb muss das Subjekt im übergeordneten Satz und im Finalsatz gleich sein. Die Information ist er, pra er, der Finalsatz, Kalia Evarur, Cilimore, hat kein eigenes Subjekt. Kemi thënë pra që emrat në të ajtën e pashquar do të mohon me kein dhe jo me nicht. Dhe kjo ka ndodhë këtu. A thot, er hat kein eigenes Subjekt. Pra, kjo fjali, fjalia e varur qëllimore, nuk ka një krye fjal, eigenes do të thot të vetin, eigen, pra të vetin, ose vetijak, por ka edhe kuptimin të veçant. Pra, kjo fjali, fjalia e varur qëllimore, nuk ka një krye fjal të vetën apo të veçant. Deshalb muss das Subjekt im übergeordneten Satz und im Finalsatz gleich sein. Prandaj, thot, duke qenë se kjo fjali e varur, qëllimore, nuk pas ka një krye fjal të veçant, atëherë çfar do të bëhet? Duhet, pra, mus, gleich sein, duhet çfar që krye fjala në fjalin e fjalin kryesore dhe në fjalin e varur qëllimore të jetë e njëjta. Konkretisht, për shembull fjalia kryesore më sipër me Selma bereitet sich gut vor. Pra Selma përgatitet mirë. Kjo është fjalia kryesore dhe shpreh në të përshkruan në pikërisht foljen vor bereitet. Përgatitet dhe ka sjell edhe gut, pra edhe në këtë rast përbën një ndaj folje mirë, pra përgatitet mirë. Dhe do të vi fjalia e varur, cila do të përshkruaj pse përgatitet Selma. Pra do të përshkruaj objektivin, apo qëllimin, apo synimin e përgatitjes së Selmës, pra e fjalis kryesore. Dhe nëse do të vinte pa pjesëzën dhe cu, do të ishte fjalia vijuese e varur në këtë trajt. Pra, pasi të thonim Selma bereitet sich gut vor, Selma përgatitet mirë, do të vijonim Selma möchte beim Bewerbungsgespräch überzeugen. Selma do të pëlqente të binte, pra të tregoj bindëse në këtë Bewerbungsgespräch, do thot në intervistën e punës. Pra, kjo do t'ishte trajta se si do të shprehej me pra ajo çfar le të themi është në vetvete qëllimi i përgatitjes së Selmës me dy fjali më vete. Kurse trajta umcu do të shprehte pikërisht shuaj, shikoj, ja ku e kemi trajtën umcu se si do të shprehte. Pra sa më sipër duke sjellur trajtën umcu, pra fjalin e nënrënditur qëllimore. Fjali e parë do të mbetej e njëjtë dhe do të baronte me një presje. Pastaj do të vionte lidhësa në rënditse pra me qëllim që. Pastaj do të vi të themi pjesa tjetër e fjalis. Normalisht në këtë rast nuk është e nevojshme më që të vi mështe. Pra do të shprehej në këtë trajt pikërisht sa më sipër, pra dy fjalit më vete të më sipërme, ku se cilat do të vi më vete, do të shpreheshin si një fjalje përbër, me ardhjen e fjalisë së dytë në trajtën e fjalisë së varur qëllimore, që para përjet me dhe vijohet me cu, do të shprehi Selma bereitet sich gut vor, Selma përgatitet mirë me qëllim beim Bewerbungsgespräch zu überzeugen, me qëllim për të treguar bindëse, pra për të bindur në intervistën e punës. Pra, për të bindur, le të themi, personat të cilët do ta marrë në intervistë se ajo është për këtë punë, për të cilën po aplikon, pra. Pra, shikojmë çfarë ka ndodhur këtu. E para, Selma ka rënë kur kemi sjellur trajtën e familjes e fjalisë së varur, fjalisë së varur qëllimore. Ka rënë kryefjala dhe bëhet fjalë
për të njëjtën krye fjalë, sepse kjo fjali tani më nuk e ka krye fjalën. Prandaj është kusht që të bëhet fjalë në këtë fjali ku shprehet qëllimi pikërisht për të njëjtin le të themi subjekt për krye fjalën e fjalës së parë kryesore. Pastaj shikojmë çfarë ka ndodhur. Ka ardhur, ka rënë folja mështë, sepse nuk është më nevojshme në këtë rast. Pastaj ka ardhur pjesa tjetër, bajm bevea bungs gespresh. Pastaj ka ardhur pjesa zacu dhe ka ardhur folja überzeugen, sërish në paskajore. Pra, nëse do ta përkthenim edhe një herë, trajta e parë do të ishte, pra dy fjalitë e më sipërme kur vjen secila më vete, ishte Selma përgatitet mirë. Selma do të pëlqente të binte në intervistën e punës. Kurse fjalia e dytë shikojmë është akoma më shpresë. Thot Selma përgatitet mirë me qëllim për të qenë ose për të bindur me qëllim për të bindur në intervistën e punës. Apo ndërkohë që do të jap intervistën e punës. Pra kjo është për sa i përket trajtës së përdorimit të fjalisë së nënënditur me umcu apo qëllimore. Kurse më tutje, po në lidhje me këtë çështje, jepet ky orientim e dëgjojmë. Man trennt den Finalsatz durch ein Komma vom übergeordneten Satz ab. Pra thot, realisht, e kemi ndërkohë dhe ilustrimin më sipër thot, man trennt, pra personi, trennt, do të ndaj, trennt, ab. Shikojmë pra, është pikërisht një folje me pashtesë të ndashme, është zgjedhuar, folja rrënësore, dhe pashtesa ndashme ka shkuar në fund, ab trennen, do të thotë ndanë, thot man trennt ab personi ndan den Finalsatz. Finalsatz është këtu, pra fjalia e varur qëllimore, duesh ein Komma, ab trennen duesh, përmes apo nëpërmjet ein Komma, një presje, ja ku është presja, është presja ajo e cila ka bërë ndarjen në mes fjalis kryesore dhe fjalis së varur qëllimore Finalsatz. Von übergeordneten Satz, nga kush e ndan, apo nga cila më mirë, kush përdoret për personat, nga cila e ndan, pra, le të themi, personi, fjalinë e varur qëllimore, përmes një presje, e ndan nga vom übergeordneten Satz, nga fjalia kryesore. Kjo është fjalia kryesore. Shikojmë këtu, jemi me von, pra përbën pikërisht von plus dem. Pra tham që von është një parafjalë që do të bën emrin që vjen pas saj të rasës dhanore. Dhe këtu kemi von plus dem. Dhe vjen më tutje, e dëgjoj. Das Verb des Finalsatzes steht im Infinitiv am Satzende. Thot folja, das Verb des Finalsatzes e fjalisë së nënënditur qëllimore, kjo është fjalia e nënënditur qëllimore. Cila është folja? Folja është kjo, überzeugen në këtë rast. Kjo folje thot shtet im infinitiv am Satz ende, qëndron në paskajore, pra shikojmë është në trajtën e paskajores këtu, am Satz ende në fund të fjalis. Dhe vion më tutje, thot, edhe gjoj. Es wird also nicht konjugiert. Pra thot, es wird also, also do thot kështu, es wird nicht konjugiert. Kemi këtu foljen vjetën që ka ardhur me një folje në pjesore. Ne kemi thënë që do të bëjë pësore në këtë rast, nisht është mohore, pra nuk, ajo, pra cila folja, vjet nisht konjugiret, nuk zgjedhohet, nuk zgjedhohet, pra do të ngelet në trajtën e paskajores, dhe trajtën e paskajores ne edhim që është një form e pashtjelluar e foljes, pra nuk zgjedhohet. Dhe vion më tutje, shikoj. Wenn das Verb trennbar ist, steht zu zwischen dem Präfix und dem Verbstamm. Also, po kështu shikojmë këtu, nuk kuptohet pra që cu do të vijë me një herë para foljes të fjalisë së nënënditur qëllimore, e cila si shtam do të vijë në paskajore, pra e pashtjelluar, pazgjedhuar. Por se thot në rastin men wenn das Verb trennbar ist, nëse folja është e ndashme, tremba, pra foljet e ndashme, pashtesë e ndashme, shtetë cu, do qëndrojë cu, pra këtu është me një folje me pashtesë të pandashme,
Або ж мені фолія домасан, чи нук додає та сні п'єси сай. Пра ні фолія пандашме. Курсе, на ні фолія праште сандашме, ште цу до чендрой цу звішен дем префікс, мес де префікс, ще пікаріш парафіаля, онт дем веб штам, де темас фоліоре. Чекаєм кту звішен, кемі сан, ще ні парафіаль, чи ебо немо чи в'єн пас сай. Kur vjen kjo parafjall me një folje që nuk kuptohet vendodhje, e bën rasën dhënore, dhe kjo ka ndodhur me prefix edhe verb, shtam. Prefix është një emër i gjinisë asnjëse, das prefix dhe verb shtam. Pra shtam është një emër i gjinisë maskullore dhe shtam. Në dhënore, që të dy, këto emra, pra edhe gjinia asnjëse, edhe gjinia maskullore gramatikore, në trajtën e shquar në rasën dhënore, marrë njën dem. Pra, shikojmë çfarë orientimi interesant jepet në lidhje me këtë çështje. Pra, së pari thotë, do të ndahet fjalia e nënrenditur qëllimore nga fjalia kryesore me një presje, ja ku është edhe presja. Së dyti thotë, do të qëndroj folja në fjalinë e nënrenditur qëllimore në paskajore dhe do të jetë e pasgjedhueshme dhe në fillimin e saj do të qëndroj lidhësa nënrenditse dhe para foljes më njëherë do të vi pjesëza cu. Dhe ne thamë në Shqip do t'a përkëthim unë me qëllim dhe cu për të dhe pastaj do të vi edhe përkëthimi foljes për kace. Dhe tani do t'japim konkretisht ilustrimin në lidhje me rastin e fundit që u cek. Atëherë ja ku jemi me këtë ilustrim, thot, ja ku shpjeguar këtu, thot, vend das verb trem ba ist. Okej, okay, atëherë ja ku jemi me një folje. Me parashtesë të ndashme është folja vorbereiten, vorbereiten. Pra është një folje me parashtesë të ndashme. Shtetë cu të zvishën dhe prefix, do të qëndroj cu mes prefix, ja ku është parashtesa. Edhe pastaj, unë dem verb shtam dhe verb shtam është në këtë rast bereiten, bereiten. Pra kjo është për të theksuar në rastin e folje me parashtesë të ndashme. Pra, në këtë rast nuk është në regull të themi Lisa informiert sich über die Firma. Lisa informiert mbi firmën, apo rreth firmës, sich auf das Bewerbungsgespräch vorzubereiten, me qëllim për të para përgatitur lidhur me intervistën e punës. Pra, këtu do të themi vorzubereiten, dhe është gabim të themi zu vorbereiten. Do të ishte gabim të themi në gjermanisht, pra zu vorbereiten, sepse tha, në rastin e forcës parashtesë të ndashme, vendi i pjesës së cu do të jetë pikërisht këtu, pra mes parashtesës së ndashme dhe pjesës tjetër të rënjes apo të temës foliore të kësaj folje, pra foljes rënjësore, në këtë rast bereiten. Dhe vijon më tutje, e dëgjojmë orientimin e radhës, lidhje me këtë çështje. Wenn es im Finalsatz zwei oder mehr Verben gibt, steht zuvor dem letzten Verb. Tretot, wenn es im Finalsatz zwei oder mehr Verben gibt, steht zu vor dem, vor dem letzten Verb. Pra këtu thot, këtu es është pikërisht kryefjala formale, es gibt. Dhe ne do ta përkthejmë vetëm kur gjendet në Shqip, pra nuk do të vi kryefjala fare, kurse në gjermanisht duhet patjetër një kryefjalë formale. Për këto, kemi thënë këto fjali apo këto folje që kemi thënë janë të pa vetore. Thotë nëse gjendet im final zac në fjalin e nënrenditur qëllimore, zwei oder mehr verben, dy ose më shumë folje, dy ose më shumë folje. Pra në rastin në fjal, por që bërë rajten, kemi një folje të vetme, edhe në rastin e mësipër, shikojmë këtu, zu überzeugen, kemi një folje të vetme, pra në fjalin e nënrenditur qëllimore kemi një folje të vetme edhe këtu gjithashtu në fjalin e nënrenditur qëllimore kemi një folje të vetme është vetëm folja vorbereiten dhe do të vijë mes parashtesës së ndashme dhe temës foliore por thot në rastet kur shikojmë pra në fjalin e nënrenditur qëllimore kemi mëse një folje, pra kemi dy ose më shumë folje. Shtetë cu, for dem letzten verb. Ku është pozicioni ku do të qëndroj, jesë za cu, do të qëndroj para foljes së fundit. Për shembull në këtë fjali, zeigen, können. Zeigen, können.
kemi dy folje. Ku do qëndroj cu? Do qëndroj pikërisht para foljes së fundit. Ky pra është orientimi që na është dhënë. Shtet cu fodem letzten wer. Dhe konkretisht jemi këtë fjali thot Zelma überlegt sich einige Fragen. Këtu kemi realisht können zeigen. Foljen können zeigen. Pra çfarë ka bërë unë? E ka dërguar le të themi foljen e zgjidhueshme në këtë rast pra kemi folje gjysmëndimse, folje kënën, ka dërguar në fundin e fjalis së nërënditur dhe këtu do të vi konkretisht kjo folje nga një folje e zgjidhuar pra në rastin kur vjen si folje gjysmëndimse do të vi duke qenë se vjen pas pjesës së cu do të vi në paskajore pra e pa shtjellueshme. Përfiturojmë pra nëse do të ishte një fjali e dytë për të sqaruar fjalin kryesore, do të kishte ardhur këtu folja kënën, duke qenë se përbën një folje gjysmëndimse, që do t'i ndihmonte të foljes kryesore zeigen, do të kishte ardhur për rastin Zelma kann, dhe do të vijonte në fund pastaj zeigen, kurse tani më, duke qenë se do të vi në një fjali të varë në rënditse, në kuadrin e le të themi formulës dhe pastaj cu, do të mbes në fundin e fjalis në trajtën e paskajores. Dhe më konkretisht kuptimi këtu do tjetë interese zeigen zu kennen, pra ne mund të përkëtim tu sërisht me qëllimin për të, por nuk shkon me mund, për të mund, por që të mund, në rasin e mund, në Shqip do të shkoj më shumë, që pjesës atë cu të përkëthet me që. Me qëllim që të mund të tregojë, interes. Një të përkëthim të tregojë mund të ishte të njallë interes. Pra, edhe njerë, Selma, überlegt sich do të thotë mendon, ose e merë në konsiderat, einige Fragen, pra mendon në vetë vete, sepse kemi edhe zish për emrin vetor, mendon në vetën e saj, ose merë në konsiderat në vetën e saj, einige Fragen, njësër pyetjesh, disa pyetje, pra që mund ti, le të themi, mund ti ketë parasysh, interese zeigen zu kennen. Pa të fjallë këtu në rastin e sërisht me sa duket në rastin e intervistës së punës. Pra pse i merë në konsiderat, pse i mendon në një sërpyetjesh me qëllim thot që të mund të tregoj interes apo që të mund të ngjall interes tek le të themi paneli që do ta marrë atë në intervistën e punës apo persona që do ta marrin atë në intervistën e punës. Për të vijuar më tutje me le të themi udhëzimin e fundit në lidhje me çështjen e përdorimit të fjalive në rënditse qendrore që formohen përmes pikërisht trajtës unë dhe pastaj cu, vjen edhe gjën këtë orientim të radhës. Der Finalsatz kann auch vor dem übergeordneten Satz stehen. Sot kjo fjali, pra fjalia e në rënditur qëllimore, kann auch stehen, mundet gjithashtu të qëndroj, vor, këtu vjen në parashtesa vor, në këtë rast duke qenë se bën së bashku me foljen bën fjalë për një vendodhje, ta bëj emrin në dhanore, pra do të marr dem dhe mbi emri do të marr n, pra do të lakohet me n në fund. Pra para fjalis kryesore. Pra mundet gjithashtu që fjalia e nënënditur qëllimore të vi edhe përpara fjalis kryesore. Dhe në këtë rast thot, edhe gjë, orientimi që do të vi për një rast të tillë kur fjalia në nënditur qëllimore do të vi para fjalis kryesore. Dann besetzt der Finalsatz die erste Position und das konjugierte Verb des übergeordneten Satzes steht auf der zweiten Position. Pra thot dann, pra në këtë rast, kësisoj, atëherë, kur të vi fjalia në nënditur qëllimore, për para fjalis kryesore, qëfar do ndodhë, dan, bezec, dan, deja final, zas, di e pozicion, bezec do të thotë, do të posedoj, ose do të amarë, ose do të fitoj, fjalia e nërënditur qëllimore, pozicionin e parë të fjalis.
Aku jemi për shembull këtu. Kjo është fjalia në nënditur qëllimore që ka ardhur e para dhe ky konsiderohet komplet pozicion i parë i fjalisë. Pra kjo është ideja. Por në këtë rast kur do të vi fjalia e nënditur qëllimore para fjalisë kryesore, ja ku është fjalia kryesore, dhe fjalia nënditur qëllimore ka ardhur para saj. Çfarë do të ndodhë? Pozicioni i parë komplet, domethënë ky quhet pozicioni i parë. Mund të quhet edhe pozicioni i parë i fjalisë kryesore, pra ky është pozicioni i parë. Mund të quhet e gjitha kjo fjali, fjalia kryesore dhe pozicioni i parë i kësaj fjalie kryesore do t'i takojë i gjithë fjalisë nënditur qëllimore. Pra thotë, në këtë rast kur të vijë në fillim fjalia nënditur qëllimore, ajo do të pushtojë, do të sundojë, më dashuaj do të fitojë pozicionin e parë. Und das konjugierte Verb des übergeordneten Satzes dhe thot folja e zgjedhueshme, cila është folja e zgjedhueshme, bereitet, kjo është folja e zgjedhueshme, e fjalisë kryesore. Shikojmë këtu se si është bërë gjinorja për Satz, der Satz, është bërë des, des. Dhe shikojmë se si mbi emri që i përcaktohet një emri në rasin gjinore, sërish do të marrë mbaresën en, por krahas saj shikojmë që edhe emri, der Satz, do të lakohet në gjinore duke marrë mbaresën s, dhe në rasin kur ky emër mbaron me c, do të marrë edhe zanorin e. Pra do të bëhet des übergeordneten Satzes, që do të thotë, dhe folja zgjedhuar, ose zgjedhueshme, shtjellueshme e fjalisë kryesore, shtet auf der zweiten Position, do të qëndrojë në pozicionin e dytë të fjalisë. Pra, sugjerojmë që gjitha kjo është një fjali. Pozicioni i parë na qen ka për fjalinë nënditur qëllimore, pozicioni i dytë është pastaj për foljen. Dhe ne e dimë që pozicioni kryefjalës në rastin kur vendin e saj do ta zërë një gjymtyrë tjetër, qoftë edhe trajtë të tillë të madhe, pra një fjali e tërë e nënrenditur, këtë rast fjali e nënrenditur qëllimore, nëse do ta zërë pozicionin e kryefjalës një tjetër, le të themi gjymtyrë, atëherë kryefjala shkon më një herë pas foljes së zgjedhueshme, Zelma, dhe pastaj vijon në pjesa tjetër e fjalisë kryesore. Pra kjo është ajo çfarë na sqarohet për këtë rast kur do të paraprihet, domethënë fjalia në fjalë kryesore nga një fjali e nënditur qëllimore. Shikojmë edhe këtë rastin tjetër, sërish një ilustrim, po në lidhje me këtë çështje. Pra, do të paraprihet një herë një fjali e nënditur qëllimore, um Interesse zeigen zu können, e tipit me dy folje, dhe ne thamë e përkthyem këtë me qëllim që të mund të tregoj interes apo të ngjall interes. Überlegt Selma, shikojmë pra pozicionin i parë, takon i gjithë fjalisë nënditur qëllimore, pastaj më njëherë pozicionin i dytë do t'i takoj foljes së shtjellueshme të fjalisë kryesore. Pastaj kryefjala ka ardhur më njëherë pas foljes së zgjedhueshme dhe pastaj kanë vijuar gjymtyrët e tjera të pikërisht të fjalisë kryesore. Diçka që duhet kemi parasysh këtu është siç e shikojmë që kryefjala do të vendoset më njëherë pas foljes së zgjedhueshme, madje edhe para për emrit vetvetor. Pra kjo është shumë e rëndësishme për ta mbajtur mend. Pra nëse kryefjalës ja zë vendin një tjetër gjymtyrë, atëherë kryefjala do t'ia lëshojë kësaj gjymtyre vendin dhe vetë do të shkojë dhe do të vendoset më njëherë pas foljes së zgjedhueshme. Në këtë rast edhe para vetë për emrit vetvetor. Pra do të përkthejë kjo fjali me qëllim që të mund të tregoj interes apo të ngjall interes. Überlegt Selma sich, pra Selma e merr në konsiderat ose merr në veten e saj në konsiderat ose mendon në vetvete einige Fragen, disa pyetje. Kemi mirë të kështu shikuar si dëruar në fundin e kësaj trajtese. Shpresoj të keni qenë të dobishme edhe në fundin e saj. Do t'ju përshëndesim. Mirë të takofshim herën tjetër bisum nëse mal.